Mes ditën e së hënës, këshilli bashkiak Durrës do të zhvillojë një mbledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës të publikuar në faqen zyrtare të bashkisë, është planifikuar vetëm një projekt vendim që pritet të miratohet ditën e nesërme. Konkretisht, për miratimin e zgjidhjes së detyrës së projektimit të projektit me objekt, studim dhe projektim i riabilitimit të infrastrukturës së rrjetit të kullimit në zonën e Porto Romanos, Kënetës dhe sistemimi i rrjetit të ujërave të shiut në zonën urbane të qytetit të Durrësit.